Ndërkohë, pak më herët zhvilloi një bisedë pikërisht për situatën aktuale në cilën ndodhet Izraeli dhe Palestina me gazetarin izraelit në Tel Aviv, Assaf Yeheskelly. Atëherë, zoti Yeheskelly, në një konflikt të zgjatur prej vitesh, Hamas sulmoi të shtunën Izraelin, që prej mëngjesit të dieshëm Izraeli tha se tashmë është në luftë. Si është gjendja aty, viktima dhe si është humori i njerëzve? The casualties are, as of now, in an unheard numbers. We are facing at least 700. Viktimat deri tani janë në një numër të lartë. In yesterday's morning. Kemi deri tani rreth 700 izraelit që janë vrarë në sulmin e befasishëm të dieshëm në kufirin jugor dhe numri mund të shkojë deri në 1000. There are many people who got wounded. And there are still some terrorists who are. Ka shumë njerëz që janë plagosur dhe ka ende disa terroristë që po fshihen në fshatrat në jug të Izraelit në kufi me Gazën dhe ka luftime mes tyre dhe ushtarëve izraelit. Those terrorists and Israeli soldiers who are still taking place. The mood of the people is actually very bad. Humori i njerëzve është shumë i keq. Ky është numri më i lartë ndonjëherë i hebrejve që është vrarë që prej viteve 40. Ne I quajmë nënt shtatori I Izraelit. 40s, which is a very big number. We call it the 9/11 of the Israeli people, and the number may go still high. Aty ku ndodhesh, a ka luftime? Si është gjendja pra në zonën ku ndodhesh? I'm in the headquarters of Channel 12 News, which is the largest commercial news channel in Israel. Jam në zyrat e televizionit Channel 12 afër Jeruzalemit. Sapo dëgjuam disa sirena alerti dhe disa raketa të qelluara drejt Jeruzalemit dhe zonës ku jam unë. Towards Jerusalem and towards the area where I am. Actually, a few minutes ago I ran to the. Para pak minutash ne shkuam në vendet e dedikuara të strehimit brenda në televizion, por jemi mirë. But we are okay. There have been some people that got injured in a. Ka disa njerëz janë plagosur në fshatrat afër. Hamasi tha se kjo ishte një akmarrje e bombardimeve të sotme që Izraeli kreu në rripin e Gazës. Revenge on the bombing this afternoon of Israeli warplanes of some high-rise buildings in the Gaza Strip. Jemi vetëm në fillim të konfliktit, disa janë shprehur se kjo do të jetë intifada e tretë, pra rezistenca e re e Palestinës. Palët flasin për një luftë të gjatë dhe të pamëshirshme. A duket kështu? In some way, it feels that we are in the beginning of a long war, at least longer than what we have experienced. Ndjeshmëria është që jemi në fillim të një lufte të gjatë, një luftë që e kemi përjetuar në 20 vitet e fundit. Ky nuk është një raund dhune I zakonshëm mes Izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës. When you say intifada is a word that we usually use to describe the uprising of Palestinians in the West Kur themi intifada, kjo është një fjalë që e përdorim zakonisht për të përshkruar kryengritjet e palestinezëve në West Bank, që për momentin janë relativisht të qetë, por ne kemi frikë se disa nga këta palestinezë do t'i bashkojnë luftës së Hamasit kundër të ardhurve. Forcat e Izraelit janë të stacionuar në West Bank. That are stationed across the West Bank, and we are also very afraid. Gjithashtu jemi shumë të friksuar për hapjen e një fronti të tretë në kufirin verior, ku Hezbollahu tashmë lëshoi këtë mëngjes disa sulme kundër komuniteteve në kufi, sulme që nuk kanë mbaruar ende. Dim që ka disa të vrarë. Hyrja e Hezbollahut në këtë luftë do të thotë një hapje një fronti të dytë apo të tretë, që do të thotë një detyrë më e vështirë për ushtrinë e Izraelit, shtuar këtu atë që besojmë se do të jetë një operacion I madh toksor I Izraelit në rripin e Gazës, që do të nisë në ditët në vijim. Busy military effort for Israel, in addition to what we expect to be a major ground operation in the Gaza Strip that will start in the next few days. Ju përmendet Hezbollahun që ka nisur sulmet në kufirin verior të Izraelit sipas informacioneve që keni. A ka shtete të tjera të përfshira në këtë sulm? Ne dim që SBA ka ofruar ndihmën e saj ushtarake, por a dim ndonjë shtet që po ndihmon Hamasin? Yes. In regard to the American aid, the Biden administration has said that it will send the USS.
Në lidhje me ndihmën amerikane, administrata Biden ka thënë se do të dërgojë anijen avion mbajtëse në mesdheun lindor në mbështetje të Izraelit dhe është shprehur se nuk do të pranojë palë të drejta armike me Izraelin të përfitojnë nga situata që është sigurisht Irani. Take advantage of the situation, and that means, of course, Iran. Iran as the sponsor of Hezbollah, Iran as Irani është sponsor i Hezbollahut dhe bashkë autori këtyre sulmeve të befasishme të Hamasit. by Hamas. The Wall Street Journal this morning published an article that said Wall Street Journal publikoi sot se zyrtarët e Iranit janë të përfshirë në konfirmimin e planeve të Hamasit për të nisur këtë sulm. confirmation of the Hamas plans just a few days ago in Beirut to launch this strike attack, and we see this connection in some intelligence reports. I kemi parë këto lidhje në raportet e inteligjencës. Amerikanët nuk kanë parë ende një lidhje të drejtpërdrejtë të këtij sulmi dhe Iranit, dhe nëse hapet një front i ri në veri, Izraeli do të fajsojë Iranin dhe ky është një lajm më i keq për operacionet ushtarake. And Israel will see Iran as accountable, and that means slippery slope for military operations. Raketat që po lëshohen për të sulmuar Izraelin po vinë vetëm nga ripi i Gazës apo edhe nga ndonjë vend tjetër? Cilat janë informacionet deri tani? Yes, the Hamas missiles, whether it is short range against the kibbutzim and the towns of southern Israel, and whether it is long range. Predhat e Hamasit, edhe nëse janë të një rreze të shkurtër apo të një rreze më të gjatë, janë të gjitha të ruajtura në rripin e Gazës. Stored in the Gaza Strip. And whenever there is such a launch, the Israeli warplanes immediately, in a matter of seconds. Sa po ka lëshime të këtyre raketave, pajisjet izraelite ngrihen me njëherë në ajër për t'i shkatruar ato, disa prej të cilave funksionojnë me një kohë matës. To operate this launcher, it is a kind of a high-tech launcher that is operated by a timer. And we hope that the number of missiles. Ne shpresojmë që këto raketa me rreze të shkurtër ose të gjatë zvogëlohen për çështje ditësh. Por ne nuk e di me siguri numrin e këtyre raketave. In a matter of days, but we don't know for sure the number of these missiles. Of course, the short-range ones are sometimes intercepted by the Iron Dome system. Sigurisht, raketat me rreze të shkurtër bllokohen nga sistemi ynë ajror që vendos se cilat prej këtyre raketave janë të destinuara për zonat e banuara. To intercept it on total siege of Gaza, also in a way that we have stopped. Rrethimi I Gazës në një mënyrë ku kemi bllokuar energjinë elektrike, furnizimin me ujë dhe karburant që mund të kthehet në një krizë humanitare në Gazë. To some of the electricity in the Gaza Strip, and it will be a problem for the Palestinians in the next couple of days, in addition to fuel and to water, which may in turn evolve into a humanitarian crisis in Gaza. Zoti Yeheskelly, kemi dëgjuar për një operacion toksor që Izraeli mund të kryejë këto ditë në rripin e Gazës. A është ky operacion I nevojshëm dhe si do të kryhet? Everyone's projection is that this time, because the situation is very different, a major ground. Projeksionet e çdo kujt janë se këtë herë me që situata është e ndryshme, një operacion I madh toksor është I nevojshëm. It may include Ende nuk e dim se cila do të jetë natyra e këtij operacioni. Sigurisht përfshihet edhe elementi surprizë. Mund të përfshihet edhe ndarja e rripit të Gazës në 3 pjesë për të ndaluar anëtarët e Hamasit të lëvizin nga një zonë në tjetrën. But we do know that a very large number of Israeli reserve forces have been Nuk e dim natyrën e operacionit, por dim që një numër I madh rezervistësh izraelit janë thirrur në detyrë dhe janë duke u trajnuar në disa baza ushtarake afër rripit të Gazës. Upcoming elements that will include this operation, and it will have to take. Besoj se nesër do të kemi më shumë informacion për elementet që do të përfshijë ky informacion. The very sophisticated Do të duhet të marrë në konsiderat që një pjesë e kufirit është shkatruar. Overground obstacle, underwater wall. Pjesa e murit që pegonte antarët e Hamasit të lëviznin janë shkatruar dje në mëngjes. Hamas militants from going up beyond the ground and over the ground. Many elements of this security fence and obstacle have been destroyed yesterday morning. So we still don't know what will be the nature of this ground operation.
Edhe një pyetje tjetër, a e di shteti i Izraelit sasinë e armatimit të Hamasit? A e din ata fuqinë ushtarake të këtij grupi dhe me çfarë po përballen? Yes, we do know that generally speaking, it's a guerrilla organization that has its own wannabe failed state in the Gaza Strip. Përgjithsisht është një organizat guerrile që ka të ashtu quajturin shtetin e saj të falimentuar në rripin e Gazës. Cyber weapons, they have machine guns, they have some Ne dim që kanë dronë dhe kanë armë kibernetike, armatime, disa kapacitete detare që janë të vogla, por ata janë të vendosur dhe po përdorin shumë elemente surprizuese dhe kjo i ndihmoi të kishin sukses në sulmin e dieshëm. what helped them succeed in this in yesterday's attack. How easy Se sa e lehtë apo e vështirë do të jetë të shkatërrohet infrastruktura e Hamasit, kjo do të shihet. to dismantle the infrastructure of Hamas and civilian wise, it is a very big question that remains to be seen. Kemi dëgjuar raportime që anëtarët e Hamasit kanë marrë pengje disa qytetarë të huaj nga vende të tjera, pra nuk janë izraelit. Kemi dëgjuar se disa prej tyre janë vrarë. Disa amerikanë janë vrarë dhe disa gjermanë po ashtu. Pse po i marrin peng ata apo pse po i vrasin? Çfarë duan të arrijnë? Dhe a mund të bëj kjo që forcat të tjera, shtet të cilat kanë qytetarë të vrarë ose të marrë peng të përfshihen në këtë luftë? Well, there are many people who hold dual citizenship across the whole of southern Israel, whether it is civilians or whether it is soldiers. Some Americans, some British people, some French, even some Mexican Jews that made Aliyah and Ka shumë njerëz që kanë dy shtetësi në Izrael, që janë civil apo edhe ushtar. Disa amerikan, britanik, francez, apo edhe meksikan të rekrutuar në ushtrinë e Izraelit. that have been captured into the Gaza Strip, and it will play a minor Të paktën 9 civil amerikanë janë vrarë, disa të tjerë janë marrë peng në rripin e Gazës. We know from the past that Gilad Do Shalit të luajë një rol shumë të vogël në negociata. Kemi parë në të kaluar një ushtar izraelit që ishte marrë peng në rripin e Gazës dhe ai kishte shtetësi amerikane dhe gjatë gjithë kohës amerikanët ishin në negociata, por konsiderohet një pjesë e vogël. minor part. The Hamas militants that took prisoners did not ask Antarët e Hamasit nuk I pyesin të burgosurit nëse janë amerikan apo britanik. were you British. They took whoever they could into the Ata morën këtë mundin në rripin e Gazës Gaza Strip and dhe tani do ta përdorin këtë për të patur avantazh mbi qeveritë e huaja, për të bërë marrëveshje me Izraelin, për të burgosurit e ardhshëm. have some leverage of those, try to have some leverage of those foreign governments over Israel to promote the future prison of swap deal. A janë aeroportet në Izrael të hapura? A mund të evakuojnë qytetarët nëse do duan të largohen nga Izraeli? Yes, Ben Gurion Airport is officially open, but the number of flights have been reduced substantially because many foreign airlines have Aeroporti Ben Gurion është I hapur, por numri udhëtimeve është ulur shumë sepse shumë kompani udhëtimi kanë vendosur të ndalojnë të fluturojnë brenda apo jashtë Izraelit. all flights to Israel until Pak minuta më parë, Luftanca njoftoi se do të ndalojë udhëtimet deri të shtunën. flying in and out of Por ka linja që janë të zëna me shumë fluturime që po sjellin Izraelit që duan t'i bashkohen operacioneve all ushtarake. over the world and try and want to come back to their homeland and join the military operation. So it will be difficult and somewhat Do të jetë e vështirë dhe e shtrenjtë për të hyrë në Izrael nga ajri, por aeroporti është I hapur, veçse nëse do të ketë ndërprerje për shkak të raketave, por deri tani është I hapur dhe do të ndryshojë rrugën e avionëve për të shmangur problemet. The airport is open, and they also always change the routes of the arrivals and departures to avoid problems to the aircrafts. Zoti Yeheskelly, ju falenderit.